cili është burimi i 100 milion lekve të UAS pa interes që zonja Lindita Basha ka deklaruar në ILDKP. A është e lidhur kjo shumë me veprimtari të përbashkëta me zotin Barjaba? Për çfarë syje kjo shumë nuk është transferuar nëpërmjet sistemit bankar? A janë këto 100 milion lek para të pastra të tatuara apo para të fshehura dhe të lara? A mund të bësh transparent para publikut historikun e pallatit të Linda Bashës? Leja për pallatin ishte apo jo në konflikt interesi dhe a janë zbatuar kërkesat e ligjit në rastin e pallatit të bashkëshortes tënde dhe nëse ky pallat apo leja e ndërtimit ishin paj e ndonjërit partner për jush? Bashkëshortja jote, Lindita Basha, sa projekte ka përftuar në përmjet Kosta Barjabës dhe a e ka ndarë me të shuma të këtyre projekteve? Për mëse dy javë me radhë, nxjerr zëdhënësin tënd të paguar për të shpifur për të ardhurat të familjarëve të kryeministrit, të realizuara këto nga burime këto, tërësisht të ligjshme, lehtësisht të verifikueshme, pse nuk lejon shpifsin tënd të paguar të paraqitet para trupit gjykues për të faktuar shpifjet e porositura nga ti? Dhe a përdorni ju ndonjë dosje hetimi për trafik droge të zëdhënësit tuaj për ta detyruar të shpif çdo ditë me gojën tënde?